Kryedemokrati Lulzim Basha ka ritheksuar pas përfundimit të takimit me Komisionin e Venecias se vendi është në krizë të thellë politike dhe kushtetuese dhe se duhen zgjedhje të lira dhe një parlament i dal nga vota e qytetarëve për të dalë nga kjo krizë. Basha tha se qeveria miratoi një sërmasësh të realigjore pa pritur mbërritje në Shqipëri të Komisionit të Venecias duke kërcënuar dhe njëherë pronën, jetën dhe të drejtat e qytetarëve. Shqipëria është një krizë të thellë kushtetuese dhe politike. Ilustrimi më i mirë i kësaj krize në javën e fundit janë lëvizjet e çoroditura të një pushteti i cili nuk pret as për opinionin e Venecias, por ka çuar për miratim në një kuvent ilegjitim masa të tjera që forcojnë kapjen e shtetit, kapjen e drejtësisë, kapjen e gjykatës kushtetuese. E gjitha kjo ka çuar vendin në kolaps total. Të drejtat e qytetarëve janë të kërcënuara, prona e qytetarëve është e kërcënuar, jeta e qytetarëve është e kërcënuar, siguria e qytetarëve është e kërcënuar, sepse shteti shqiptar, Republika e Shqipërisë, sot nuk është e shqiptarëve, por është e një grushti pushtetarësh, të lidhur me një grusht kriminalësh dhe oligarkësh, që së bashku kanë kapur zgjedhjet, parlamentin, bashkitë, gjykatën kushtetuese, gjykatat e vendit, pronat e shqiptarëve, gjithçka në këtë vend kontrollohet nga një grusht njerëzish. Kreu PD-s deklaroi se nëse pala tjetër do të vazhdojë të vendosë interesat e pushtetit të vet kundër qytetarëve, opozita do të reagojë në mënyrë demokratike, por palën të nënkuptojnë nëse do të ketë një rikthim tek protestat. Gjëja që ne kërkojmë nuk e kërkojmë për veten tonë. Ne sakrifikuam gjithçka për t'i hapur rrugën një zgjidhje politike për shqiptarët, jo për veten tonë. Nëse pala tjetër do të vazhdojë të përdorë në mënyrë paligjshme pushtetin e paligjshëm, parate pista të krimit organizuar dhe të vendos interesat e pushtetit vet dhe të atyre me cilët ka ardhur në pushtet, kriminalëve dhe oligarkëve kundër interesave të shqiptarëve, atëherë opozita bashkë me qytetarët do të marrin vendimet që i takojnë një shoqërie europiane për të përballur me një grusht njerëzish që ka marr peng vendin. Delegacioni i Komisionit të Venecës ndodhet në vendin tonë me qëllim mbledhjen e fakteve për sa i përket emërimeve të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Raporti përfundimtar pritet të publikohet në datën 21-22 mars.